para liderve të Këshillit e Europës në samitin që po mbahet në Reykjavik të Islandës. Kryeministri Rama hoqi paralele mes Ukrainës e Zelenskit dhe Kosovës e Thaçit. In the Council of Europe Assembly. Akuza tërsisht të pabaza të trafikimit të organeve njerëzore u ngritën atëherë si piknisja e një fushate kriminale e njollosjes të Shqipërisë dhe Kosovës, dhe kur dëgjova propagandën e Kremlinit të flasë për trafikimin e organeve njerëzore nga neonazistët në Donbas, mu duk sikur pash presidentin Zelenski 10 vjet më vonë gjykuar nga një gjykatë e veçantë, ngritur mbi të njëjtat akuza absurde. 10 years later tried by a special tribunal founded on the same absurd charges. Kryeministri I Shqipërisë I kërkon asamblesë këtij këshilli të korrigjojë gabimet e të tërheqë mbrapsht raportin e Dick Martit për Kosovën. I would be guilty of remaining silent if I did not speak up here. Do të isha fajtor po të mbeteshaj heshtur e të mos flisje sot këtu e të thoja savion se Asambleja e Këshillit e Europës ka detyrim moral të korrigjojë çdo gabim dhe në këtë rast duhet I hap rrugën tërheqjes mbrapsht raportit që në mënyrë të rreme etiketoi Shqipërinë si bazë për trafikimin e dyshuar të organeve. Rama vuri në dukje ndryshimet që ka pësuar ky këshill, kur Rusia nuk është më anëtare dhe qëndrimin e Shqipërisë ndaj Moskës. Samiti I katërt I kryetarëve të shteteve dhe qeverive të Këshillit Evropës është një mundësi për riafrimin e angazhimit të përbashkët dhe rifokusim të misionit në dritën e kërcënimeve ndaj të drejtave të njeriut dhe demokracisë